Pritjet e gjata në kufi nuk i shpenzon kot. Veterani sportit e judos, Anton Cena, u pa duku stërvitur në një pikë kufitare të Kosovës fundjavën që lan pas. Bile, stërvitjet po i bënte me kogja intensitet. Pritja në kolonë është humbje kohës, humbje jetës. Unë gjatë gjithë kohës ose lexoj ose ushtroj. Rim kur të mërzitem të lexoj dal ushtroj. Edhe kësa rrodhe në kufi me Hungari, ishte kolonë e madhe, kemi prit me shumë se 3 orë. Dhe gjatë asaj kohë shfrytëzova një orë për ushtrime. Por për ish kampionin e botës në judo, kjo nuk ishte era e parë që e praktikon një gjë të tillë. Kemi qenë pikën kufitare të Hungarisë, si kemi prit 7 orë kemi prit. Krejt librin e kom lexuar gjatë pritjes edhe i kom pas 2x30 minuta ushtrime për kulje muskulore, për kulje muskulore, saqë ata që ishin duke pritur rrodh, shumë prej tyre dhe bën xhirime të ndryshme. Brenda muajit maj, Anton Cena i mbush 60 vjeç. E përgjat 6 dekadave, veterani judos nuk ka përdorur asnjë medikament për shëndetin e tij. Deri me tani s'ka marr kur medikamente, jam i shëndosh si topi, do thot në Akademin Policore në Vështri jam prej 99-s, asnjë ditë pushim mjekësor nuk e kam si smur. Pas lëndimeve të judo që kam pas tjerat, asnjë ditë 365 ditë normalisht kur s'kam lëndime jam top. Ndryshe, Anton Cena për momentin është profesor në Akademin Policore në Vështri.